Porsche'ın deyici diyem, onim cemalia ve sedimi thyn, nëni vede tjetër në kanalin ton, pra me lojnë PUBG Mobile, së djemi në ato e boni vede tjetër në fakte ku mboni loj, djem ku e kum gjiru, kum hi me lujt për qefe kum gjiru, edhe në levek do me thonë, o ku një loj interesant për qatë edhe kum dasht me bo video edhe kum dasht me qitë, kështu që, kine me po një loj sëllën levek, edhe i kum bo do killat fort, kum lujt fort edhe, keni me po tash. Kështu që mos dani like, subscribe, prekni zilën, kishin tash videon vazhdim. Inshallah kam hyrgjy. Nëse keni ndaj ide për ndaj video tjetër PUBG Mobile, shkruani poshtë në komente se nuk po kam tash ideja shumë me PUBG çka me bo, veç me luaj çështë solo, po do diçka më interesant që edhe ju më kënaqësh të kshir. Shkruani tash, keni me po një luaj solo. Mos tupim shumë kohë. Kishin një video inshallah i pëlqen. Peace. Hadi shkojna për do killa. Let's go se s'kam lyqë se sa dhe kësi. Okay. Wow. Çorba. Gagnoni. Ku kështër ma imin? Si të pullav.
çta duhet mos milion me inra. Topsoshe. Bleqe. Qikjo, kipot, pro i kom bu 4 kila edhe në fund kom dek për shkak se e kom lën një kundërshtor jashtë zonës, po haj ka i me një shpjell, ka pia soj më ka mytë zonë, tu i shku në zonë. Po, s'kom shka me bo, qështu kom loja, kështu që i sholle ju ka pëlqy, shimi vide tjera, like edhe njerë, subscribe, prek në zilën, komentoni po shqy shukum të në fillin videos, edhe shimi video tjera edhe keni pisa. Tung tung.